Mirëmbrëma të nderuar telespektues. Jemi në minutat e emisionit ton Meridian 19. Na ndajnë fare pak çaste nga nata magjike e ndërimit të viteve. Dhe për ta celebruar këtë natë në mënyrë sa më festive, pse jo, edhe në mënyrë më analitike, kam të ftuar një bord të nderuar gazetarës të radio televizionit Adrenet. I prezantoj ata pa humbur kohë. Është zonja Migena Sotiri, kryeredaktore e Adrianet. Mirëmbrëma dhe mirëseerdhe në studion e Meridian 19. Mirëmbrëma Ert, kënaqësi që edhe në këtë natë fundit për vitin 2016 jemi pranë teleshikuesve, sigurisht për të ndarë gjithçka që ne kemi transmetuar për gjatë një viti. Faleminderit Migena që pranove ftesën. Është gazetari ynë i aktualitetit dhe i dosierit, pse jo, i cili shpeshherë na ka mrekulluar me ato lajmet e tij që i hulumton si pakush gazetar në Durrës. Është zoti Mark Brunga, mirëmbrëma dhe mirëseerdhe në studion e Adrianet, zoti Brunga. Mirëmbrëma, ju falenderoj për ftesën. Ndërkohë i ftuar i tretë i mbrëmjes së sotme është kolegu im i nderuar zoti Monat Fama, gazetar që ka mbuluar në mënyrë të mrekullueshme pse jo sportin. Është viti evropianet apo jo Monat, kemi goxha lajme për trajtuar dhe i basketbollit, si rallëherë basketbolli durrësak në këto të tilla nivele. Mirëmbrëma, pa diskutim, ngjarjet sportive kanë qenë të shumta dhe ne do të kemi kohë të trajtuar pak më vonë. Atëherë, Migena, të doja ta nisja me ju në mënyrë fare koncize, si do ta përkufizoni vitin 2016, një rezime të shkurtër për atë çfarë Adrianet i ka dhënë publikut. Kemi qenë si gjithmonë misionar të interesit publik apo jo? Patjetër, Oert, viti 2016 ashtu si edhe çdo vit tjetër le të themi ka qenë sigurisht i ngarkuar me zhvillime të shumta në aspekte të ndryshme. Nëse do të analizoni edicionin tonë të lajmeve, kryesisht fokusi i lajmeve më së shumti është përqendruar tek çështjet sociale që karakterizojnë jo vetëm qytetin e Durrësit, por le të themi gjithë rajonin, përfshirë këtu edhe Krujën, Fushkrujën dhe zonat e tjera në periferi. Ndërkohë që për të bërë një informacion strukturor të gjithë edicionit, nuk kanë qenë vetëm zhvillimet e Durrësit, kanë qenë gjithashtu zhvillimet nga kryeqyteti që ne i kemi transmetuar kryesisht ato politike, por edhe lajme nga rrethet, networku, i cili është tashmë pjesë shumë e rëndësishme edicionit tonë informativ, po kështu edhe lajmet nga Telebari, nga kolegët tanë të Përtej Adriatikut të Barit Qinj, si dhe rajoni dhe bota, pa diskutim nuk mund t'i mungonin edicionit tonë. Për pos edicioneve tona të lajmeve, një vëmendje kryesore kam patur edhe kronikat e zgjeruara që ne gjithmonë i fusim tek rubrikat speciale, por edhe reportazhet informative. Ndërkohë, nëse do të flisim më gjerësisht për programacionin, sigurisht ka patur edhe ai pasurinë e vet të tij në transmetimin e filmave, dokumentarëve, muzikës, emisioneve të ndryshme të cilët kanë trajtuar çështje shumë të rëndësishme, jo vetëm për rajonin e Durrësit, por më gjerë edhe në arenën kombëtare dhe ndërkombëtare. Kështu pra, besoj që kemi qenë më afër shtëpive të popullit, jo vetëm të Durrësit, por të gjithë rajonit që ne mbulojmë me sinjalin tonë televiziv dhe pa diskutim feedbacku ka qenë shumë pozitiv. Mark, si do ta përkufizonit vitin 2016 për durrësakët, shqiptarët, dhe pse jo për televizionin tonë? Ka qenë një vit shumë intensiv. Ka pasur shumë probleme që kanë evoluar dhe që ne kemi pasqyruar hap pas hapi. Dhe këto probleme nuk është, pavarësisht se kanë evoluar, nuk është edhe janë zgjidhur. Një pjesë e tyre ka ngjitur dhe pa zgjidhur nga organet qeveritare. Por sidoqoftë ka qenë një vit që në hecin e tij ka shënuar dhe hape pozitive. Monat, Shqipëria në Europian, ëndra e çdo shqiptari u bë realitet. Cilat ishin emocionat e një gazetari sportiv të eksa shite kuqezin në Europian, një datë historike, apo jo? Po, Ert, ato kanë qenë emocione pa diskutim, jo vetëm për një gazetar sportiv që mbulon çështjet e sportit, por për çdo shqiptar. Kanë qenë emocione të mëdha, pa diskutim që kanë qenë ngjarja më e madhe sportive për vitin 2016. Për herë të parë, Shqipëria merrte pjesë në një kompeticion kaq të rëndësishëm siç ishte ky Europian. A u realizuan pritshmërit apo priti diçka më tepër në Shqipëri? Po, pritshmërit në këtë Europian për mendimin tim u përmbushën plotësisht. Shqipëria zhvilloi ndeshje tepër dinjitoze, qoftë me Zvicrën, qoftë me Francën dhe pastaj bati fitore të mëdha me Rumaninë. Dhe besoj se për çdo shqiptar është një ëndër e përmbushur. Kam parasysh jo vetëm Durrës, por në të gjitha sheshet e Shqipërisë, pra jo vetëm në shtëpi, kudo ka ekrane, është ndjekur masivisht ky Europian, pasi ishte Shqipëria jonë aty.
Migena, më ratë dhe thashë më bukur Shqipëria jonë, si u pritë Shqipëria jonë e Europianë në dursin do në të dashur, pati ekranet më dha, pati të pozlik, pati njyra? Sigurisht që kishte u erd, normalisht edhe tifozëria dursake nuk i mungoj këti kompeticioni kaq madhor, pati emocionet e veta, patjetër. Unë do doja ndarësha pak në atë marrëdhënie që ka krijuar tashmë redaksia e radiotelevizionit Adrianet, për që sa më afër publikut dhe teleshikuesve, në dispozicion të të cilve është një numër kontakti me cilët ne komunikojmë thuajse çdo ditë për të marrë problemet dhe shqetësimet e tyre. Duke u nisur nga kjo, ka qenë në fokus të punës sonë të përditshme, pra të gjithë ekipit tonë televiziv, të gazetarëve dhe të operatorëve, që të jenë pothuajse në çdo lagje të qytetit, duke marrë prej tyre një problematikë të caktuar, që sigurisht lidhet me jetën e tyre sociale, dhe për të shkuar në vendngjarje, për të parë nga afër problemin, për ta konfirmuar, për ta verifikuar dhe për ta përcjell, pse jo dhe në një formë sensibilizimi për të çuar në veshin e duhur edhe problemet që janë ngritur në redaksin tonë. Pra, ka qenë një lloj bashkëveprimi, komunikimi ndërmjet shikuesve, redaksisë, gazetarëve, sensibilizimit, pse jo dhe organeve përgjegjëse që më pas kanë marrë informacionin e duhur, ndoshta dhe nuk kanë reaguar, por që misioni ynë ka qenë pikërisht ky, të ngrejmë zërin e qytetarëve në ekranin tonë. Margo, Migena e tha shumë bukur, feedbacku ka qenë shumë pozitiv. Megjithatë, jo, media nuk e ka të shkopin magjik që të rregulloj, por media sensibilizon. Nga këndvështrimi juaj, cila ka qenë problematika më e mpret me cilën është përballur Durrësi, për mbytjet, thatësira, mungesa ujtëpishëm, energjisë, cila? Këto ka qenë të përditshme, të gjitha këto artikulime që i bëhet ju, kanë qenë normale, në situata të caktuara ka prevaluar njëra dhe pasaj tjetra, realisht mungesa nisë elektrike, përmbytjet dhe mungesa ujit e shpërsytur her pas here, shkak të rritit amortizuar të kanalizimeve të dhe se tubacioneve, ujrat e ndotura her pas here kanë ndotur plajin, pavarësisht është bërë një propagandë madhe që ujrat janë të pastra, në plajsh mund vinë turist normalisht, në mes plajshin për shumë ka qëlluar që dhe ujrat e zeze janë qartë tubacionet kryesore, për shkak sepse edhe në politikën e ditës ndoshta kanë ardhur kuadra që nuk e njohin sektorin sa duhet dhe mjaftohen me një riparim të një zone të caktuar me pak kosta që shtek, në një kohë që janë shpenzuar miliona lekë që janë deklaruar publikisht, por që rezultati tyre nuk ka dalur si duhet dhe qytetarët ende janë pas zgjidhje në zonën e plazhit, në zonën e Shkozetit, edhe në zonat informale rreth e qark Durrësit që janë akoma në poset e ujrash të zeza. Gjithë këto miliona me fjalë përsëri, nga ato që të sillen, poset e ujrave të zeza janë aty. Po të vish në verë, sidomos nga Tirana drejt Durrësit, i detyruar të mbyllësh xhamat e makinës sepse gropa septike janë prezente. Pra, ndryshe nga deklarimet dhe ndoshta një lloj propagande tambora që ta quajmë se propagandë po përdorim për ditë që i bien partitë politike në këtë, realiteti tregon që është bërë shumë pak. Migela, për të ndalur pak, Marku e kapi vërtet që në gjenes problemin, nuk janë bërë investimet e qëndësishme, por nga anë tjetër kemi dhe investime kozmetike, është ky fillimi problemit tonë? Po patjetër. Që nuk zgjidhin problemet themelore të njerëzve? Patjetër, që të arrim tek pasojat që ndodhin gjithë të probleme sociale, normalisht duhet i gjejmë burimin, dhe burimi sigurisht është mungesa e cilësisë së një investimi apo ndërhyrjeje, pse jo edhe të punimeve që kryhen, me sa duket bëhen me shpejtësi, shkeleshko, sa për të hedhur një hisyve, le të themi, tek qytetarët dhe tek banorët e qytetit të Durrësit për të arritur në këtë situatë. Pasi janë vetë qytetarët dhe banorët ata që e konfirmojnë një investim të dikurshëm dhe që në fakt ka degraduar në atë gjendje që ndodhet. Për t'u referuar pak fillimit të vitit 2016, kam parasysh ditët e para të muajit janar, ku u regjistruan përmbytje të shumta në të gjithë Shqipërinë dhe veçanërisht edhe në zonën e Shijakut, në rrethin e Durrësit, ku si pasoj daljes lumit erze nga shtrati u përmbytën me dhjetra shtëpi, banorët pësuan realisht dëmet konsterueshme materiale, po kështu edhe dëme në përmbytjen e tokave, dhe pati një situatë emergjente në fakt, nga e cira edhe sot e kësaj dite besoj unë, nuk mund themi se janë shëruar të gjitha plagët që lindën për shkak të përmbytjes nga reshjet.
por përmbytje nga rreshjet ka edhe qyteti Durrësit në çdo situatë moti me shi. Dhe kjo është një problematikë shumë e theksuar, nga e cila duhet i gjejmë origjinën sepse ndodh. Dhe unë besoj që ajo mungesa e mirë menaxhimit, pastrimit kanaleve kulluese, të ujrave të bardhave dhe zeza, po që shpeshherë ka qenë fokusin e kronikave të radio televizionit tonë. Pikrisht, domethënë, mungesa e eficiencës edhe në këtë drejtim, ndoshta një problem fondesh, ndoshta mungesë eficiencë apo le të themi aftësie dhe përgjegjësie për të marrë përsipër të çosh detyrat publike deri në fund. Besoj që ka qenë edhe pasojë gjithë kësaj situate dhe nëse vazhdohet kështu Durrësi asnjëherë nuk do ta ketë të zgjidhshme problemin e përmbytjeve. Për të vijuar më pas edhe në fokusin tjetër, siç është infrastruktura, pjesa e ndotjes mjedisit nga plerat me durinat urbane, ndoshta mënyra që kanë zgjedhur për menaxhimin e pastrimit qytetit jo e duhura pasi ka patur shumë ankesa edhe nga ana e qytetarëve. Hapësirat e tjera kanalet, po ashtu kulluese të cilat kolektore të cilët ende nuk janë në funksion pasi nuk ekziston mënyra e menaxhimit e sakt për pastrimin e tyre, mos themi mungon totalisht. Pastaj ka probleme të tjera plot, dua të përmend këtu edhe faktin që ka patur një sër protestash në qytetin e Durrësit për shumë aspekte që lidhen ndoshta me zhvillimin e sektorit peshkimit, për tregtarët po ashtu, por edhe për hapësirat të tjera sociale ku njerëzit kanë shprehur praktikën e tyre. Marku, për ta ezauruar temën e përmbytjeve, janë bërë përmbytet një lodër në duart e politikës, pasi sa herë kemi përmbytje kur përmbytja ndodh në një X kohë në cilën ka qenë në pushtet X parti, gjithmonë akuzojmë përmbytja nuk erdhi nga Zoti, por nga keq menaxhimi. Rarit ti që është nga keq menaxhimi në ditët e fundit të mbyllës së muajit. Është bërë një aksiom normal. Një emërues përbashkët, çdo forcë politike që vjen duhet. Kryebashkiako Drako në ditët e fundit të këtij viti ka dhënë një intervistë në gjatë diskutimit të projekt buxheti vitit 2017. Noshta ka qenë diskutimi i më i sinqert, ku i flet hapur që kanalizimet tek pjesa rreth rrotullimit të Knetës dhe disa zona të tjera nuk mund të pastrohen për shkak se kanalet e vjetra janë mbyllur, janë bërë ndërtesa mbi të dhe pjesa aty rreth 50% janë bllokuar. Ndërkohë që flitet për shumë investime rreth e qarë, po pse s'investohet për të pastruar këto lokale? Ose këto kanalizime për shembull që ose për të hequr lokalet nga kolektoret ku mund të jenë, sepse është folur shpesh dhe shumë ndërtime ka akoma mi kolektor, edhe në qeverinë e kaluar dhe në këtë qeveri mbi kolektor nuk është bërë asnjë shkatrim, pasi heqin banesat. Dhe gjithmonë do t'ja kalojnë, do t'ja pasojnë njëra tjetër, sot po pasohet janë për qytetin. Nëse unë kam marrë dhe kam rrit një shtëpi dhe zëmë në një zonë të saktuar që kam zënë në kalimin e ujrë dhe përmytën një lagje dhe nuk kam guzim në esër që shtetit për ta heqi këtë zonë të rezikuar, ka ta eliminoj, dhe kjo po thjesht sepse ky person ka kaq vota, kjo fushata elektorale është duke ardhë, siç duhet kjo smunje vujtë dhe qeveria ka kaluar. Kjo smuni ka kaluar si puna e gripit që kalon nga një tek tjetër, edhe këto po tjetë gjë po vuajnë, nuk janë shumë radikal në pastrimin e zone që duhen pastruar. Nuk ka vende ku futet traktori për të pastruar të zemë ose skavatori një kanal. Të flasim për të kanalet afër qytetit. Janë deklaruar disa herë që do bëhen kaq pastrime, me përjashtim të kanalizimeve të jashtë Durrësit që i ka pastruar bordi i kullimeve, brenda qytetit, zonën e Knetës nuk janë pastruar. Është një rrugë interesante që ka qenë rrugë, po aty tash është kaluar, është emri rrugës, dhe kjo rrugë shtojnë kanalin e zeza. Dhe keqja është që të kanale nuk janë më kanale thjesht ujrash që përmysin, por të edhe kanale që transportojnë e zeza të banesave. Dhe kur bin shira këto ujre të zeza, jo vetëm nga kanalet, dalin nga posetat, ju futën në borë tyre, duke krijuar dhe shkaqje për epidemi. Është që nga viti 2005 që e kam ndjekur Durrësin në terren, deri sot kjo problem është në zonën e Knetës e pazgjidhur. Marku, për t'u kthyer temës ku i të pishëm, Durrësi ka burimin e Fushkuqes mbi 45 km larg, ndërkohë kemi edhe një alternativë për të furnizuar nga rezervuari Maskuris, por prap problemi furnizimit në ujë të pishëm në Astinën e Nxehtë nuk është zgjedhur. Ky problem nuk e zgjidh rezervuari Maskuris. Mund të jetë propagandë e kahershme që prapë është trashëguar, rezervuari Maskuris nuk plotëson kushtet për të plotësuar me ujë të pishëm qytetin e Durrësit. Për shkak rezervuari Maskuris mungon impianti i pastrimit të ujrave, siç e ka ta zënë Bovilla, dhe rreth e qark këtij rezervuari të Maskuris, sot për sot janë disa fshatra. Kanalet e zeza duhet të fshatra aty derdhen.
ngërësiret, qa mund të ashtu, të gjitha janë atë, ai nuk është për të përdor për ujtë pishëm dhe risat. Marku, për të afeluar punën e fushkuqes, pasi është distanca gjithë një thembra akilit që nuk arrin të furnizoj dursin me ujë, kur dursi të revishon popullësin? Nuk mund që të thembra akili fushkuqe, fushkuqe është me një pozicion që me rujtin, që është një liqen thuj se i nëndhe eshëm shumë i madhë, dhe ka rezervë i sinësi. Ndërkohë ka dhe një ndimës në zonë në fushkrujës, po prapë me rezervë të mëdha ujrash. Nga sajmë në dijen jun, problemi të këta dy stacione furnizimit të dursit me ujë janë energjia elektrike që nuk paguat regullisht dhe ka kryua shpesher konflikte, në kohën e përmytjeve të energjia elektrike nuk shkon të këto stacione dhe prap blokohen, përsej dhe rjeti i furnizimit të qytetit janë tubacionet e vjeta që ndërkohë janë ndryshkur, edhe vende vende plasin. Përveç këtyre, janë lejuar që zona pavarësisht se është bërë një propagandë po luftohet ndërhyrje në rjet, ka ndërhyrë në gjatë gjithë zonës, ka ndërhyrë që kanë hyrë vetë fshatarët për të vaditur tokat, dhe në kohë që në Durrës mungon ujti, një fshatar ka vaditur për shembull me ujtin e pishëm të Durrës, ka vetë baçën e vet. Në kohë që nuk ka funksionuar normalisht siç duket bordet e kullimit në këtë zonë, sepse ka bordet e kullimit, ka rezervuar, ka një sasi, por kanalet janë bllokuar. Nuk është punuar sistematikisht dhe paralelisht të gjitha linjat e ushtrimit të pushtetit vendor të Durrësit, të zonave ku ka kalojnë të ujësjellës, ose edhe të bordit kullimit për ta qurë ujtin tek rezervuari. Për shembull, di një rast se këtu në rezervat të Maskuris, fshatarët e zonës e kishin 200 metra larg nuk merrin ujë. Është bërë këtë vit në rezervuarin e Tarinit një ndërhyrje shumë e madhe, porta e shkarkusit katastrofik që quhet nuk ishte hapur prej vitesh, u detyruan ta presin dhe të vënë vite të reja sollën polumbar nga baza Vlorës ushtarake, Vlorës që ndërhyrën dhe e rikthyen në këtë. Kjo solli ujë në zonë, po kjo zonë nuk vodhi me ujë. Dhe duke munguar ujë të gjeni burim për të mbijetuar fshatarët e zonës. Dhe këto janë problemet që kanë realisht këto. Pavarësisht se nëse edhe publikisht nuk thonë. Migena, në cilësinë e kryeredaktores, një vit ka plot 365 ditë. Cila ka qenë dita më e lodhshme e punës të këtij viti që po lëm pas për punë orës, mungojnë fare pak orë nga viti i ri. Një pyetje shumë interesante o Ert, por nuk di të them se cila, sepse normalisht dita pason ditën, në ngjarjet pason ngjarjet, kështu që unë nuk e kam të fiksuar një datë që të them që ishte kjo apo ajo ditë. Gjithsesi puna ka gjithmonë atë intensitetin e saj, pasi edhe zhvillimet normalisht janë të pandalshme, puna jonë kërkon kreativitet, kërkon impenjim dhe vullnet pa diskutim, por edhe një përkushtim në kohë. Nëse do të flisja pak edhe për çështjen e problemeve sociale, sepse është më së shumti tema ku ne i referohemi, janë të shumta problemet që lidhen me qytetin e Durrësit, por ajo që vëre unë është se kur ngrihet një problem apo një problematik, një shqetësim qytetar, momentin që i drejtohemi një institucionit marrim një përgjigje, sepse ndodh kjo. Dhe normalisht e kanë për detyrë të ta japin një përgjigje, përderisa nuk informojnë qytetarin për detyrën që kanë të paktën ta bëjnë me median, në mënyrë që zëri tyre të shkojë tek qytetari, mungon ky lloj komunikimi harmonik të themi ndërmjet medias dhe një institucioni, jo tek të gjithë, por tek pjesa më e madhe, le të themi, ndodh. Dhe këtu ka një problem shumë të madh. Sepse të duash të informosh është sigurisht të tregosh që ti je duke e bërë mirë detyrën tënde, ashtu sikurse edhe ne që po vim jemi duke kryer detyrën tonë. Nëse do ishte rregulluar pak kjo marrëdhënie, do ishte shumë mirë. Ndërsa për sa i përket ngjarjeve të cilat këtë temë kanë bërë më së shumti bujë, do të thoja që është ajo e kronikës së zezë për gjatë këtij viti në qytetin e Durrësit, ka ndodhur disa ngjarje kriminale të bujshme, shumë të rënda. Pa i përmendur raste se cilat, por që rendi dhe siguria publike në qytetin e Durrësit është tronditur jo pak për gjatë këtij viti. Le të themi për çdo muaj kemi patur ngjarje të ndryshme, po flas për ato me pasojë të rënda, sepse aksidentet dhe ngjarjet konfliktuale janë më se banale tashmë, por po flas për vrasjet edhe ngjarje të rënda. Kemi pasur gjithashtu çështje që janë ngritur sigurisht nga gjykata, prokuroria, por edhe policia në nivele alarmante, por që gjithsesi ka qenë një vit intensiv edhe në këtë aspekt që do ta përmendja
si pikën më të zhurmshme të edicioneve tona informative. Për të kaluar më pas tek të tjera gjatë emisionit. Migena, jemi një shoqëri në tranzicion. Jemi shoqëri e stresuar pasi reflektojmë një numër kaq të lartë lajmesh nga kronika. Më së shumti jemi një shoqëri pa orientim. Jemi një shoqëri që pa busull, pa orientim, do thoja që të dim ku po shkojmë në momentin që ndërmarrim diçka për ta realizuar. Sigurisht edhe pjesa e stresit qëndron, pasi mungesa e shumë dritave për të parë një shpresë është thuajse tek të gjitha familjet e Durrësit. Niveli i ekonomisë popullsisë, le të themi, është më së shumti nga e mesmja në të ulët, pasi kjo reflektohet shumë qartë në komunikimet që ne kemi me qytetarët për sa i përket mundësive që ata kanë për të përballuar jetesën, kanë parasysh këtu shtimin e papunësisë, por edhe të problemeve të tjera që lidhen me anën ekonomike. Dhe sigurisht mungesa e një ekonomie apo mirëqenie të mirë në këtë aspekt sjell edhe pjesën depresive, stresante dhe të humburit të asaj shpresë që ndoshta dita ditës duhet të kultivohet, por që realisht nuk shikon një indicie të mirë që ta bëj këtë. Marku, jemi në një vit elektoral dhe siç e nënvizoi me shumë të drejtë Migena, jemi një shoqëri pa orientim. Unë shtova shoqëri pa busull. A mund ta nxjerr politika? E ka fuqinë magjike ta nxjerr shoqërinë shqiptare nga kolapsi ku është zhytur në 26 vjet? Elektorale nuk hyn askush pa busull. Të gjitha partitë kanë busullën e vet. Problemi është se sa do të bëjnë elektorati të besoj busullës së tyre. Ose kur sigjeta magnetike të magnetizohet. Dhe busulla. Realisht këtë vit që po hyjmë, nga sa pam gjatë të vitit që shkoi, do ketë disa zhvillime të reja ndryshe nga herët e tjera. Partia Demokratike hyn në fushat elektorale e çmobilizuar. Ngjarjet që ka patur në Durrës me ndrim kryetarësh të zgjedhur me emërime kryetarësh të tij e kanë ndarë efektivisht këtë parti në dy pjesë, se cilë është pjesa më madhe dhe pjesa më vogël, kush një gosë më stafën, kush një Bylyk Bashën, nuk mund të theme me siguri, për shkak se nuk jemi të përdiqëm të azhërnuar me këtë parti, pas dyre ngjarjeve janë pak më hermetik. Por, futja kësaj partije në një garë elektorale, me një parti socialiste që bën 4 vite në pushtet, dhe që po financon kaq shumë të ashti për disa objekte që ushtekje, dhe në fund fund janë objekte që i shërbejnë qytetit për janë më shumë propagandistike, sepse Durrësi s'ka nevojë për një vel betoni, kur i mungon muzeu i detaris. Këtu duhet të ndale, sa, a mendoni se një investim kozmetik mund sjell vota? A kjo më varet nga kapaciteti i njerëzve që i shohin të, dhe nuk mund të përcaktojmë ne si gazetar. Nuk dim se si do të luaj, është si puna neshës futbolit, neshë finale që arrin, se kush do luaj më mirë, kush do luaj më shumë, kush do tjetë më dinak në loj, kush portier do tjetë më i fuqishëm. Pra na është i qikë se është e vështirë të analizojmë nga sot këtë ngjarje, por edhe ndikon. Migena, përmendi Marku Belierën. Atëherë, çfarë keni për thënë lidhur me këtë investim në hyret e Durrësit? Juve, Oert, përmendët një epitet shumë interesant, një investim kozmetik, që realisht ashtu përballë problemeve të qendrueshme që kemi ne, ndoshta ashtu është. Ashtu reflekton në fakt. Por një pikë shumë e dobët që Durrësi vuan sot e kësaj dite është çështja e infrastrukturës. Infrastruktura si në qendër qytetit, kanë parasysh lagje numër 1, 2, 3, 4, por edhe në periferitë të tij. Pra ka një problematik shumë të teksuar në gjendjen dhe situatën që ndodhet infrastruktura e këtij qyteti, për të mos folur më pas edhe për zonën e plazhit. Ka kaq shumë thirrje nga ana e banorëve që të ndërhyhet në këtë drejtim, të investohet në një rrugë shumë pak metra të gjatë në brendësi të agjeve të tyre, pasi në çdo kohë me rreshje vuajnë përmbytjen dhe normalisht jetesa bëhet shumë e padurueshme, ndërsa në stinën e verës vuajnë plurin, gropat e mëdha dhe normalisht si lëvizja e këmbësorëve dhe mjeteve bëhet akoma edhe më e vështirë. Pra, unë do thoja që investimet e mëdha normalisht janë të domosdoshme për një qytet të bukur, turistik, bregdetar siç është Durrësi, por njerëzit kanë nevojë që shërbimet jenë më afër tyre, ku shkel përdit këmba e tyre, të jetë më e mirë gjendja dhe situata, po flasim kryesisht për infrastrukturën.
Për të mos folur pastaj për një investim tjetër mbi investim që po bëhet në rrugën e planshit, edhe kjo është një çështje më vete, në fakt e cila ka ardhur me shumë polemika nga ana e qytetarëve. Le të themi 100% e banorëve të zonës Rruga Pavarësia, jo vetëm Rruga Pavarësia, janë kundër këtij projekti që po ndodh dhe unë shtroj një pyetje normalisht që si ka mundësi që të menaxhosh taksat e qytetarëve dhe të mos dish se çfarë preferencash kanë ata, çfarë nevojash kanë ata për të marrë shërbimet prej një institucioni që normalisht duhet ti mirë menaxhoj ta. Pra, duhet pyetur një herë qytetari se ku janë nevojat e tij për shërbesa publike dhe më pas të investohet dhe të hidhen këto para në projekte kaq madhore. Fakti që ata nuk janë pyetur dhe fakti që në intervistat tona thonë që janë totalisht kundër, kujt e shërben ajo rrugë? Një titullar institucioni apo vetë popullit që jeton aty? Apo vetë shqiptarëve që do ta përshkojnë atë rrugë? Ndërkohë që investimi dy vite më parë shkoi dëm. Pra, Migena, ndoshta duhet një bashkëpunim më i ngushtë mes autoritetit qeverisës vendore dhe një forum i qytetarë për të zgjuar zërin. Duhet të ndryshojë koncepti i qeverisjes së erd. Koncepti i qeverisjes të Migena ka një problem. Investimet e mëdha duhet të përqendrohen për të zgjidhur problemet të mëdha. Ato zgjidhjet kozmetike, duke mos zgjidhur problemet të mëdha, do të shkaktojnë më pas pasojë të mëdha vetë partive që kërkojnë të përfitojnë nga ata. Pra, bazon mbi imazhin këtë investime. Imazhin, ndërkohë që ne rregullojmë pamjen e jashtme, harrojmë që poshtë nuk kemi kanalizim. Kemi një probleme. Kemi 1001 probleme etj. Pra, një ndryshim le të themi në këtë aspekt, në mënyrën se ku duhet të shkojnë gjithë ato fonde që mblidhen nga këta taksa nga banorët, ku duhet të shkojnë? Pra, duhet të ketë një orientim. Prandaj thashë jemi një shoqëri e paorientuar, sepse siç është shoqëria e paorientuar, i çon vetë qeverisja në atë lloj mungese orientimi. E kupton? Dhe këtë do doja unë më së shumti që të ndryshoj. Monadi kërkon fjalën për shoqërinë e paorientuar. Je dakord Monadi, shoqëria e paorientuar në një vit elektoral? Po, pa diskutim. Unë do thosha që ndoshta ata që ne na udhëheqin priren drejt zgjidhjeve probleme të mëdha. U prek këtu pak më parë, por do thosha që nuk merren me zgjidhjen e problemeve më të thjeshta, më të vogla, pasi ato shpeshherë kanë një ndikim të drejtë për drejtë tek jeta e tyre. Jeta e qytetarëve. Pra, merremi me projekte të mëdha, me ide të mëdha që nuk na çojnë asgjëkundi. Për sa i përket asaj që po thoshte Marku, ku në fushata elektorale është busulla orientuese që ne na japin pushtetarët e ardhshëm, do të thoja këtë që unë nuk e konsideroj si busullë orientuese për shoqërinë mashtrimet pa e sapë që japin këta qeveritarë për para fushatave elektorale. Në rëndurë më natë njërës me atë busullë? Jo, nuk është busullë orientuese ku nuk ka bazë reale. Marsh, ku nuk ka bazë reale. Bazën reale e ka. Gjdo mjekësë, një partije, busullë e partijës dhe. A i dhe bazë reale, një premtim që... Bazë reale, gjdo parti, ato dhe të elektorat që ka mazë vete, ose atë elektorat që e mërë partijës tjetër, atë pjesët gri që quhët që ka lënë, kjo loj busull e orienton. Një premtim, Marë. Për ta majtë të ndosur këtë busull, se sa përdojnë metodet e tjera që dihet, është tjera probleme, financimit e pavazuar e që shtek. Që nuk ka bazë reale, pra një premtim që nuk ka bazë reale. Këtë ti quan busull orientuese. Jo. Megjithë Marku tha 1x2 i ka të treja rezultatet pak a shumë. Është janë momente festive dhe në një batutë e jota personalisht, normal. Unë them që opinionet janë individuale, por duke u nisur nga gjithçka ne dhe thithim, nga çfarë marrim dhe dëgjojmë, sigurisht ndikohemi. Dhe duke si edhe gjithçka ne transmetojmë në kronikat tona të lajmeve mbas është kjo. Por si opinione personale mund t'i kemi komplet ndryshe apo jo. Por gjithsesi orientohemi tek çfarë neve sjellin në kronikat tona informative. Ne bëjmë deduksionin e opinionit qytetar. Patjetër, patjetër. Edhe Oert e kisha edhe një çështje tjetër, domethënë në këtë aspektin e infrastrukturës që me infrastrukturë jemi mësuar themi për rrugët, por që realisht janë edhe problemet e tjera siç është ajo e kanalizimeve e ndriçimit, e cila është shumë një aspekt shumë i dobët edhe për qytetin e Durrësit, kryesisht në lagjet periferike, kryesisht në veprat madhore publike që ndërtohen. Një numër i madh aksidentesh rrugore ndodhin pikërisht për këtë fakt, sepse në shumë rrugë mungon ndriçimi dhe normalisht shumë drejtues automjetesh nuk janë të orientuar se ku duhet marrin drejtimin. Dhe për të fakt në qytetin e Durrësit numërohet një numër i madh i regjistrimit të aksidenteve rrugore, përpos kësaj më pas i shkohet edhe mungesa e sinjalistikës.
Kemi një vepër madhore e cila është ndërtuar së fundmi, është punasa e Shkozetit që të çon në Plepa, një vepër madhore, le të themi, një investim shumë i madh, gjigant, por që realisht është në disa aspekte jashtë funksionit, si për nga ana e sinjalistikës, si nga ana e kompletimit me ndriçim apo me mbikalime apo me barriera të tjera mbrojtëse, si për këmbësorët, ashtu edhe për të mbrojtur jetën e qytetarëve. Dhe le të jemi realist, gjithçka ndërtohet dhe investohet bëhet pikërisht për të lehtësuar një problematikë sociale tek qytetarët dhe banorët, por që realisht duket sikur e ngarkon. Pra, ndërtohet një rrugë, nuk vendoset ndriçimi. Nuk ekziston rrugë në botë që po të ndërtohet mos ketë ndriçim apo sinjalistik. Dhe nëse një institucion qeverisës lokale do ta bënte mirë punën e saj, do të ishte pikërisht kjo, kërkesa e llogarisë veprave publike që realizohen me investime qoftë edhe me fondet qeverisë, ku shkon përgjegjësia e këtij institucioni që nuk kërkon llogari për një vepër që ndërtohet. Ndërkohë që humbin jetën dhjetra e dhjetra qytetarë në rrugët e qytetit të Durrësit. E ndërkohë që edhe brenda për brenda rrugëve urbane në qytet nuk ka sinjalistik. Flasim këtu për mungesë semaforësh, për mungesë vizimesh, edhe pse këto edhe nëse ja nuk e rregullojnë, sidoqoftë, qarkullimin dhe që sjell humbje jetësh. Por më fal, një institucion qeverisës lokal, a nuk është të bëj mirë rregullimin e jetës së një qyteti? Pse ja vështirëson jetën qytetarëve duke mos ndërhyrë aty ku gjërat janë të dukshme dhe shumë reale? Pse gjithë këto fonde shpenzohen për investime ku nuk është e nevojshme? Ne po flasim për Durrësin e vitit 2020 në ato projekte që na parashtron bashkia. Po ne sot si do jetojmë? Ne do mendojmë për të jetuar në vitin 2020, sot mos jetojmë? Por si? Pra, këtu them që duhet ketë një mënyrë të ndryshimit sot e tutje, le të shpresojmë, dhe me thënë, kam parasysh edhe vitin 2017 që kemi në prak, me gjithë se nuk shpresoj shumë që tjetë një vit më i mbar apo më i keq, por gjithsesi është, le themi, një kakofoni, një kaos qeverisës dhe një kaos orientimi, sepse dhe vetë qytetarët dursak nuk kërkojnë. Nuk kërkojnë të dinë se pse ndodh kjo. Një mungesë informimi nga ana institucionit qeverisës që do bëhet ky projekt. Ky projekt kushton kaq. Ky projekt do t'ju shërbej për këtë. Ky projekt do të lehtësoj këtë gjë. Dhe kjo gjë nuk ndodh. Po qytetari ku është? Mirë qeveria që nuk e bën, qeveria lokale. Po ti si qytetar, pse nuk e diskuton? Pse diskuton vetëm në familjen tënde, vetëm në kafene me shoqërinë? Pse nuk i kërkon llogari? Fundja është qeveria e shërbesave publike. Dhe kështu me këtë parull ke ardhur në pushtet. Shumë bukur, ai nuk ta jep të llogari. Bëu një forum, bëu një grupim, bëu një lëvizje që ta kërkosh këtë llogari. Pse? Je ti ai që e ke votuar, je ti ai që don të përmirësosh jetën tënde dhe je ti po ai indiferenti, që s'të vjen as mirë as keq nëse bëhet apo nuk bëhet diçka. Dhe këtu prandaj tash jo shoqëri pa orientim. Të dish që ti do të vuash nesër për atë që po ndodh, por që nuk e zë të ngrej zërin, nuk e dëshirë të ngrej zërin sepse të pëlqen indiferenca që ke krijuar dhe kaq. Jo, nuk është e drejtë. Po mango nisur nga shtadhe Migena, për aksidente që përmendi, do të ishe fare normale, në një shtetë normal, ose një qeverisje normale, që të përsaktoheshin ku ka ndosë zonat e aksidenteve më të shumëta, për shumë, Durrësi ka disa zonat të nxehta. Atëherë, një ekip i policisë, një ekip i shkencëtarëve, më së mund të quajmë, të Tiranës, atë Durrësit, që merrem me qarkullimin rrugor. Dhe i pjesë edhe zbatuesi është praktik të ndërtimit të rrugëve, nuk mund të mblidhen bashkë, nuk mund të shohim pse kanë ndodhur aksidente, ku është ky defekt, ç'a tripërojmë këto defekte, sa duhen shpenzuar për të heqë këto defekte, sepse kurse i mjetë qytetarëve. Po ne gjithmonë ne kalojmë për shkak të rrugës tona, u përplasim makinë, vdiqen tre veta në sup, ishte ora natës, ishte errësinë, ky që i pirë, që i dehur dhe nuk ndalojmë asnjëherë të ky fenomen, që fund funit faji fillon të ka që ka konstruktuar rrugën. Pra nuk bëjmë analiza. Analiza duhet të jetë të nxjerrë dhe përgjegjësi në fund fundit. Sepse kur bën përsëri disa herë që shtet. Jo, është fakt është fakt në fakt që këtë mblidhen institucionet, drejtorit në varësi, qoftë bashkisë, qoftë prefekturës, të vendosim strategjit, të vendosim planin e masave. Okej, teorikisht, okej, po ku jemi? E kemi marrë vesh planin e masave teorikisht. A është vendosur një tabelë? A është shtruar rruga aty ku ka munguar? A është vendosur një sinjalistik, një vizim apo një diçka? Pra, ta heqim aspektin teorik fjalë boshe, le të zbresim në terren të punojmë dhe ta shohim më konkretisht atë që po flasim. Dhe të arrijmë të bëjmë një mbledhje, një tryezë
Edhe ne gazetarët kemi dëshirën e mirë temi që shiko si ka qenë, shiko si është bërë. Nuk po flasim për shkopën magjik. Gjëra ndërrimtare. Po flasim për realitetin. Dhe me thënë, kjo rrugë është e prishur. Kemi një vit që e trajtojmë. Rruga është e prishur, rruga është e prishur, rruga është e prishur. Po pse nuk ndërhyet? Kush ndërhy? Do ndërhy vetë qytetari me xhepin e tij, ndërkohë që atë që nxjerr nga xhepi ja jep pushtetit lokal që ta qeverisë mirë dhe ti ofroj shërbimet. Dhe nuk është një numër i pakt popullësie i qytetit Durrësit. Një fakt shumë interesant o erdhë është që nëse do të niseshim nga mënyra se si edhe qytetarët kërkojnë, më ka bërë shumë përshtypje. Nëse do zbrisnim pak më në periferi, nuk quaj periferi këtu zonën e Kënetës, të Shkozetit apo por brenda vjesëve normalisht që janë pa anashkaluar dhe qendrën, janë më detajues, në sensin që e ngren problemin dhe e kërkojnë problemin, po ata njerëz kur i shkon prap nuk lodhen së foluri sërish. Ndërkohë që ka një indiferencë totale nga pjesa tjetër e qytetarisë dursake që thonë, ha mëse edhe po folëm nuk bën gjë. Indiferenca. Pra. Gjithë ata mikina, duhet ndalem pak të analizojmë diçka. Shqipëria e ka ëndër antarësimin e Bashkimit Evropian, por një copës të Bashkimit Evropian ne sjellim për ditë me lajmet nga Telebari, me lajmet nga vendi përballë, nga Italia. Dhe shohë që kemi shumë problematikët në gjashme, ndotje midisore në Pulja, ndotje midisore në Durrës. Probleme me ujnë e pishëm në Pulja, në Bari, probleme me ujnë e pishëm këtu. Përmbytë ndoshta në Bari, përmbytë dhe këtu. Pra, mos im bërë shumë kritizer me Shqiprinë, duhet a shojmë pak më pozitiv. Absolutisht, jo, kritizer për çfarë. Do me thënë, roli i medias është ky. Që mos të nxjerrim imazhin, mos kryejmë ato lloj. Jo, tani mos nxjerrim imazhin, ne duhet vuajm, apo jo? Absolutisht. Ne po themi ç'është e bardhë, ç'është e bardhë, ç'është e zezë, ç'është e zezë. Se shoqë 90% e lajmeve tematika është e ngjashme, si në Bari ashtu edhe në Durrës. Jemi binjak edhe për nga problemet. Është e ngjashme, por ndodh kjo. Oert, ne i përsërisim aspektet që prekim sepse shkojmë sërish atje ku ka ndodhur ajo gjë dhe shikojmë që mbasi kemi ngritur si shqetësim që në këtë zonë ka mbeturina, digjen mbeturina, atore çfarë bëhet, do pastrohet, do hiqen, po vdesin njerëz me sëmundje të pashurueshme. Shkojmë prapë njëjta situatë, shkojmë prapë njëjta situatë, shkojmë prapë njëjta situatë, se po përsëris disa situata se jemi në një vit plot. Ndërkohë që më ka bërë përshtypje në Bari, nëse ngrihet një kronik televizive që thuhet kjo është fakt që këtu po ndodh diçka. Shkon vetë përgjegjësi i zyrës publike apo mënyra se si të paktën ata e trajtojnë dhe e sjellin lajmin, ë? Dhe thotë që zotëri ke shumë të drejtë për këtë që po ngrihet problematik, por ne jemi në pritje të një fondi të posaçëm që do ta zgjidhim këtë. Pra ka transparencë. Ndërsa ne ka transparencë, ndërsa ne shkojmë, interesohemi, ore pse ndodh kjo? Thonë që o u priti herë se kemi punë sot. Duku herë nesër apo pas nesër, po flas me gjuhën e tyre tani. E kupton? Që ta kuptoj edhe më mirë teleshikuesi. Ne nuk kemi dëshirë të jemi gjithmonë kritik apo opozitar në mbrojtjen e të drejtave të qytetarëve për shërbimet publike që ata meritojnë. Por realitetin nuk i themi dot ndryshe, përveç se është ky që shikojmë për ditë dhe s'mund ta bëjmë ne pozitiv kur nuk është pozitiv. Dhe mua nuk më vjen fare keq nëse në imazhin e të tjerëve ne Durrësin po e nxjerrim dhe po e trajtojmë kështu. Pse? Sepse kështu është. Ashtu sikurse është i mirë. Ashtu sikurse është më pozitiv në aspektet e tjera, siç është sporti, siç është një hapësirë tjetër që mund të themi për turizmin apo jo, që mund të themi për kulturën apo për artin, edhe pse ka anët e veta si të mira dhe të këqija çdo gjë tjetër. Dhe në këtë ama, po më gjëra. Ama, nëse do të qëndronin tek problemet sociale, unë nuk kam parë qytet me më shumë problematika, sinqerisht ta them. Është e vështirë krahasoj kryerjet e Durrësit me Barin, sepse Bari ka edhe një popullsi që është pak me një ndërgjegjësi civile më të zhvilluar. Unë më mend po mbajon në bajt në zonën e San Fokës, u bë një problem i madh, një plazh një 40 metra që u dha privatisht dhe banorët u ngritën dorë sa skema plazhe publike. Pavarësisht se deklarohet nuk ekzistoi. Pra e kupton se është një popullsi çik me një mentalitet të dashur se vjen nga koha e komunizmit dhe bindjes absolute ndaj. Ata kanë patur fatin e madh se s'kan njohur komunizëm. Pavarësisht ato japin probleme, do japin probleme që në lindje, kurse ne japim problemet mas janë agravuar, mas janë kalbzuar mbase. Dhe që s'ta dëgjon kush? E dëgjon shumë bukur, por që nuk marrin masa. Sot ti kërkon një gazetar. Pra në fazën terminale. Po sot kërkon si gazetar kontaktosh me disa institucione, thotë do ta bësh kërkesë me shkrim, ta çojë ministrin Tiranë. E pastaj ka kaluar 3-4 javë dhe ndërsa kur duan të organizojnë sa lloj aksione që duan me rënë sytë të ministrave në Tiranë që un po punoj qytet, ty të thirrin 3-4 ditë rresht, ti kemi këtor, kemi këtor, kemi këtor goditjen. Pa çfarë do thonë, e përdorin në shtypin ose në media, duan me përdor thjesht në funksion të problemeve veta, por ama kur është problemi për të vënë gishtin tek problemet shqetësuese, ato nuk vënë. Dhe pse ndodh kjo?
sepse ka ardhur një klasë re zyrtarësh që janë të paaftë të përballen me detyrat që ju cakton vendi punës ku janë. Me hallë dhe me shqetësimit e njerëzve që duhet i përballojnë që i vunë të karrige. Ato mjaftohen thjesht me marrjen e rrogës, kalojnë një orë punë mes orës 11, administratat janë jo funksionale. Leqin nga një herë nuk shkojnë fare në orë 8-19 se ne i shohim kur i kërkojmë. Jo është në Tiranë, jo është. Ç'bën Tiranë kjo administrat? Merr një drejtori 10 ditë rresh, 10 ditë del në Tiranë se s'do më dhan përgjigje. Doshta, për Tiranë ç'a boj? Ai ministri me këto u takon me drejtorin e Durrësit. Pra e kupton që është një lloj një njeri që ka pak provojë nga këto rreshtje, e kupton se këto janë mbledhja me ministrin mund të jetë gjirin e largjit, mund të jetë golem. Atje. Pa probleme. Këto e keq është nuk jeni as përgjësi. Un kam marrë në këtë vend punës, i kam dhënë kaq vota kësaj partie që më bë solli këtu dhe më vë këtë vend, edhe ata do të ndihmë mua për faleminderit. Edhe këtu fillon abuzimi. Atëherë këtu është problemi që ndoshta vërtet PD-ja po hyn e lodhur në këtë garë elektorale, por sikur dita shfryzoi mirë këtë lloj paknajsie që janë krijuar tek këtë lloj stresash në zyrtare, nuk janë të vogla paknajsitë në qytetin e Durrësit, janë të përditshme dhe një specialist i fushatës elektorale i çdo partie mund të shfryzoj edhe mund të jetë surpriza vitit 2005 PD-PS është vështirë të mendohet por edhe mund të përsëritet. Mund në këtë vit elektoral të mund të bëj politika për të rregulluar në 2017-ën, shpresoj të jetë një vit më parë për shqiptarët. Meqense kam ardhur për sportin dhe po mpyet. Do ndalemi prapë tek sporti, se sporti është çështja mbitore të monat. Pa diskutim. Megjithëse do të përgjigjem shkurt, që politika duhet bëj atë që ka mision të bëj. Kjo është. Që s'po e bën? E përmendën dy kolegët e mi që për fat keq nuk po e bën prej vitesh. Ndërsa për sa i përket situatës këtu në Durrës, unë do thosha që zgjedhjet e 2017-s realisht janë larg dhe nuk do preferoja të... Nuk janë ndezur ende motorët elektoral? Jo, nuk janë ndezur akoma, nuk janë ndezur akoma, por ajo që është në Durrës, besoj se është edhe në gjithë Shqipërinë, do të thosha këtë që e djatha ka nevojë të bashkohet. Munat, pam një atmosferë gri, u analizuan problemet pa funde sociale, por kemi patur edhe emocione pozitive, si që tatu Shqipërinë Europian, por edhe basketboli, vërtet ka dhuruar qaset të mrekullueshme basketboli dursak, apo jo? Po, pa tjetër, sporti që ka pasur më të përritje gjatë vitit 2016 ka qenë basketboli i meshkujve. Mos harrojmë se është një ekip që ka ardhur nga kategoria e dytë dhe përgjatë sezonit 2015-2016 filloi projekti për ngritjen e këtij ekipi. Majën e këtij viti, Teuta luftonte për titullin kampion me Vllazdin. Në ato ndeshje që të gjithë do donim t'i rikujtonim edhe një herë për emocionet që na kanë dhuruar realisht. Por e njëjta situatë vazhdon edhe në muajt në vazhdim, tashmë Teuta është skuadra pretendente kryesore për të fituar titullin kampion të këtij sezoni. Ka rivale realisht Tiranës dhe Vllazdin, por të paktën në mendimin tim është skuadra pretendente me grupin që ka. Pra, është një grup tepër cilësor, i gëshetuar mjaft mirë me qoftë nga pikpamja cilësore, qoftë nga pikpamja e moshës. Dhe besoj se është një skuadër që me cilën duhet krenojnë. Për të ndalur pak tek finalja e humbur me Tiranën, sigurisht arritja deri në finalë është një sukses i madh. Por patëm edhe një revansh të dursakëve. Fituan në kampionat pas fare pak ditësh me Tiranën. Kjo tregon potencialin real të kësaj skuadre. Pikërisht pra, kjo tregon atë që po thoja që është skuadra më e përgatitur e këtij kampionati. Në qoftë se ne humbëm një finale kupe, shpejt Teuta i ktheu reston në thojza Tiranës. Shumë vërtet. E mbajmë në gjithat loj, një loj spektakolare, sidomos në fraksionin e fundit lojës. Kjo tregon për një përgatitje të lartë fizike. Absolutisht po. Është një grup cilësor, ojërt është një grup mjaft cilësor që e meriton vendin që ka. Në këtë grup mjaft cilësor mund të kemi elementë spikator edhe për përfaqësuesin Kuqezi, pasi ngritja një ekipi siç është ekipi Dursak, një ekipi tradicional, sigurisht do të reflektohet edhe në ngritjen e nivelit të Kuqezinëve. Pa diskutim, Tirana dhe Teuta përbëjnë kombëtarin e Shqipërisë. Boston. Jo, ata janë kombëtarja e Shqipërisë. Basketbolistët aktual të Tiranës dhe të Teutës. Tek Teuta kemi basketbolistë mjaft mirë si Shestani, Gorea, Jani,
pa përmendur tashi dhe ata të Tiranës, por meqense po flasim për Teutën, të cilët janë pjesë e ekipit kombëtar. Kështu që normalisht janë dy skuadrat më të mira, pa përjashtuar këtu sigurisht edhe Vllaznin. Munat, kemi patur dhe një prezantim të Teutës në zonën UEFA gjatë vitit që po lëm pas. Por në këto kushte, teksa po mbyllet faza e parë. E dimrit, faza e parë dhe e dytë, pasi formula e kampionatit ka ndryshuar, shoh një Teutë që po përpiqet për mbijetesë. Çfarë ka ndryshuar tek ekipi i futbollit të Durrësit? Po, është vërtet Teuta në muajin maj mbyllte sezonin e katërta dhe merrte pjesë në Kupat e Evropës. Shkoi Teuta në këtë përfaqësim, por realisht pa lënë gjurmë ert. Nuk la asnjë gjurmë. Mjafton pjesëmarrja në të tilla evente dhe tregon që po jenë në nivele të larta. Po, por të paktën për kampionatin shqiptar. Sportdashit do të dëshironin edhe të lësh gjurmë atje ku shkon. Megjithatë, ajo që kaloi kaloi, në ver pati disa ndryshime në drejtim të skuadrës. Teuta është e vetmja skuadër që ka ndryruar 4 trajnerë deri tani. Pra mbas largimit Maganit sa mbylli sezonin e kaluar, erdhi Amataj, Begeja, erdhën dy italianë dhe u rikthye përsëri Magani. Dhe pikërisht jemi në situatën që jemi sot ku Teuta, sidomos mbas fitores fundit, se ishte ndër dy skuadrat që mbyllte klasifikimin, por me fitoren e fundit në javën e fundit në Laç para një jave, Teuta ka përceu Laçin në renditje dhe la dy skuadra pas vetes, Laçin konkretisht dhe Korabin e Peshkopis, i cili debuton këtë sezon në kategorinë superiore. Pra ndrimi i shpesht i trajnerëve dhe mos ndërhyrja e fuqishme do thoja në merkaton e ferës bëri që Teuta të jetë në këtë nivel që është aktualisht. Por kam bindjen se në këtë merkato dimri që hapet së shpejti, Teuta do të di se ka eksperiencën e durë, stafi teknik dhe presidenca ka eksperiencën e durë për të ndërhyrë atje ku duhet. Dhe Teuta me 2-3 ndërhyrje të vogla them se Teuta do të ngjisë shkallët e renditjes. Deri ku do të ngjisë? Mund ta kapim zonën UEFA përsëri? Jo, besoj se jo. Duhet të jemi pak realist. Mund ta kapim nëpërmjet kupës. Po, nëpërmjet kupës mund ta kapim, por sa i përket kampionatit as nuk bëhet fjalë. Janë 4 skuadra shumë të investuara si Kuksi, Skënderbeu, Partizani dhe Tirana, të cilat janë një hap lart Teutës. Po përsa i përket shumë sportshve të tjerë, cilët kanë qenë fushat më të spikatura, aty ku skuadra dursake ka lënë gjurmë në kompeticionet si lokale, qoftë edhe kombëtare apo ndërkombëtare. Pra përveç rritjes që ka pasur basketbolli, jo se ka fituar në një trofe basketbolli, por ka pasur rritjen më të madhe nga pikpamjet. Edhe jehonën rreth, sepse sigurisht ka kthyer sportdashit në Pallatin e Sportit. Ka patur një jaunt jashtëzakonshme, të paktën monat të ndërmi pak. Po patjetër, është pjesa që më intereson ana e publikut që pa diskutim. E kemi parë një pallat të sportit të mbushur në momentin që kishte ndeshje apo sfida që përballi Teuta Basket me ndeshjet e saj me ekipet e tjera dhe realisht ka qenë një emocion shumë i madh, pasi edhe njerëzit thonin që ishte spektakël, ishte një ndeshje madhështore, pavarësisht rezultateve, po flasin për pjesëmarrjen e publikut, gjë që e ka prekur edhe arenën aty ku zhvillohet. Diçka që nuk ndodhte që nga vitet 80, absolutisht, kur luashin Ballkanet të famshme. Është vërtet. Ka qenë një nga evenimentet më të mëdha dhe më të bukura të sportit në qytetin e Durrësit dhe që normalisht ka ngjallur edhe atë jehonën e padiskutueshme pozitive në qytet. Kjo tregon që publiku ka besim tek sporti dursak. Ka besim dhe dëshirë të madhe për ta ndjekur dhe është inkurajues, sigurisht. Dhe sporti të jep ato emocione pozitive që të arratisësh nga e përditshmja rutinë. E thash, është një emocion shumë i madh i një sportdashësi të ndjek një ndeshje që e kënaq. Dhe normalisht është aty gjithmonë, sa herë që ka sfida të tilla dhe basketbolli ka arritur. Shpresoj që dhe sportet e tjera ta bëjnë. Po, Murat? Po, në këtë pikë pamje është basketbolli që ka bërë një hap përpara, kur luan Teuta në basketboll për meshkuj, pallati i sportit thuajse është plot. Sidomos në ndeshje shumë të rëndësishme, siç ishin ato dy të fundit me Vllaznin dhe Tiranën, ku Teuta i fitoi të dyja. Për të kaluar pastaj tek pyetja jote, tek shumë sportshi, kanë qenë disa sporte që ka pasur ullje dhe ngritje. Normalisht, është normale që në periudat ndryshme edhe sporti, disiplinat ndryshme sportive të njohin këto ullje ngritje. Ullje ka pasur volejbolli i meshkujve, Teuta sot aktualisht është luan me djemë të rinjë, është në
kategorinë e parë sigurisht, por nuk është në nivelet që ka qenë dikur. Ndryshe është tek femrat, femrat janë ekip më kompetitiv, luan me vajza të reja, por që qëndron lart. Është aktualisht është e treta në renditje, pasi janë mbyllur fazat e parë, pra në këtë moment që flasim ne, ka disa ditë që janë mbyllur, është mbyllur gjysma e sezonit tek këto sportet kolektive. Pipongu është sporti më i suksesshëm. Teuta për vajza Oert ka fituar të gjitha aktivitetet kombëtare që ka zhvilluar në të gjitha grup moshe. Është i vetmi sport që një këtë arritje. Boksi së fundi në solli kupën e Shqipërisë për të rritur, pra për para 2 javësh u zhvillua në Shkodër kupa e Shqipërisë në boks për të rritur, ku fituesi u shpall Teuta. Pastaj në peshkritje dhe mundje, sigurisht peshkritje ka pasur arritje, por në aktivitetin e fundit Teuta doli e dyta, po kështu dhe në mundje. Pra në gjitha aktivitetet që ka pasur mundja këtë vit, ka qenë e dyta, sigurisht unë i quaj arritje. Po parashikimet e vitit 2017, ju Migena dhe Limonad për sportin. Po, në fakt të erdhë, parashikimet zakonisht bohen në një kohë kur afrohet diçka. Eveniment. Po, një eveniment. Duke e parë 2017-ën si vit elektoral, pasi më 18 qershor zhvillohet procesi i përgjithshëm i zgjedhjeve atyre parlamentare, normalisht do dalin disa deputet edhe nga qarku i Durrësit. Sigurisht që do të jetë një vit intensiv me zhvillime, kam parasysh këtu jo vetëm fushatën elektorale që zgjat përreth një muaj gjatë majit, por edhe më përpara. Ndërkohë që ata që janë në qeveri do të mundohen të kryen ato punë që të danin sa më mirë në sytë e publikut dhe që aktivitizimin e kanë pa diskutim më emergjent, por që ka dhe aktivizim edhe nga ana tjetër, nga aspekti opozitar. Për arsye se duhet të nxjerrin në pa çfarë nuk ka funksionuar dhe të nxjerrin atë devizën me cilën do të paraqiten në këto zgjedhje. Po përpos kësaj, jo vetëm kjo, por që unë do doja dhe do të shpresoja shumë që shumë aspekte që normalisht kur afrohen fushatat elektorale sikur njohi një përmendje më shumë të paktën në fjalor, në teori, ta njihnin këtë realizim edhe në praktik. Pasi janë qytetarët ata që konfirmojnë sa herë që afrohen fushatat elektorale, ne jemi njerëzit më të lumtur në botë, sepse do të na rregullohet një gjë për cilën ne kemi nevojë. Do të na pastrohet një kanal, do të na shtrohet një rrugë, do të kemi një përmirësim të furnizimit me ujë të pishëm apo me energji elektrike, do të na mbyllet një kabinë elektrike që qëndron e hapur tashmë prej vitesh. Dhe gjithmonë sy dhe shpresat janë për këtë lloj atmosfere, por siç ka edhe zhgënjime normalisht që tashmë nuk i han më gënjeshtrat, le ta themi në gjuhën popullore, pasi janë mësuar me to. E ndërkohë që ajo që do të shpresoja shumë është edhe mënyra se si do të ofrohen këta politikanë të cilët do të përfaqësojnë këta zgjedhës në parlamentin e ardhshëm dhe normalisht kush mund të jetë më bindësi, më frydhënës në punën që ka kryer apo më punëtori në atë që di të bëjë më mirë. Dhe le të shpresojmë që do jetë një frym akoma më pozitive e thash. Por gjithsesi, ajo që unë do doja fort është pikërisht kjo. Të mundohen që në këto 6 muaj përpara se të mbrinë zgjedhjet të bëjnë një punë të sakt, me cilësi, jo shkeleshko, dhe që ti shërbej realisht qytetarve, pse jo të kemi edhe të pak të një shtytje për mirë të ekonomisë, pasi edhe kjo vuhet shumë në të gjitha shtresat, kryesisht ato të mesme dhe të varfra, po edhe në të tjera, dhe një rregullim sa më të mirë të kësaj harmonie, pra ekonomi, aspekt social dhe mirëqenie të qytetarve, do ishte gjë e mirë shumë. Monat, me që jemi tek parashikimet, ajo ngjyra blu e Teutës famshme dhe lokomotivës dikurshme do të reflektohet edhe tek fitoret politike, jo vetëm sportive. Ishte një batutë kjo, është kohë feste apo jo? Normal. Në një vit elektoral. E shoh që do të ngatërrosh me patjetër në politik, por përpara se të kaloj te politika, do flas për sportin. Aty ku është e zemra ime, do thoja. Po para se të flas për këtë, do shtoja edhe një element që harrova nga arritjet e sportit për vitin 2016, do të shtoja që në këtë vit që po lëm pas, u fut dhe në eficiencë pishina e Durrësit pas shumë vitesh degradim. Mungesë totale të notit. Mungesë totale të notit, Teuta tashmë ka pishinën e saj. Dhe edhe këtë unë e konsideroj si arritje për vitin 2016. Më fal, do të ndërhyj. Po, Marko. Për pishinën, pishina e parë ka qenë olimpike, ka pasur një shkallë të lartë, por më parë nuk e ka më, është eliminuar pishina dimërore. A është arritje? Mungesa tyne? E vëqimin parking? Marko është një kritizer. Jo, dakor. Dhe unë e vlerësoj për këtë fakt. Jo, do njësëm nga kjo më fjallë.
arritje realisht është, por nëse ka qenë një pishinë olimpike, e kishtë dhe një 16 metrë nëse më e mend shkallarën e hedhjes në trampolinë. Dhe kjo është vërtet, Monat, është vërtet, sepse rezultatet në notë kanë qenë ju të knaqim për faktin e thjesht se sportistët tanë stërvite me të shërmetin kohorë kërë është në ratë. Në kohën e dimrit, bënin pakorë stërvite, zbënin fare. Shio, ajo trampolin që thot Marku që nuk është më, apo pishina dimrore, pse t'ishin nuk ka zgjedh keqe? Në vitet e 10 ishte efektive, më duket. Jo, dhe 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 po ne nuk i ushtrojmë ato sportet më. Këtu po flitit, ajo është pishinë me parametra olimpik, pra është një pishinë 50 metra dhe është me ujë të ëmbël. Vaska vjetër është, vaska vjetër është, nuk është problem. Janë bërë disa ndërhyrje. Është rrotullim është edhe ajo. Janë bërë disa ndërhyrje dhe nëse deri dje ka qenë me ujë deti, sot është me ujë të ëmbël. Pra me parametra tipik të garave europiane. Absolutisht po. Ndërsa për sa i përket pishinës dimrore, në qoftë se Marku e qum pishinë dimrore atë që ishte atje, nëse ajo jam dakord. Dimrore ishte, po u prish. Po të paktën ishim mirë të restaurojmë, thoshim se imu, nuk ishte se përfaqësojm pishinë atë që po të bëhet pyetje. Jo, dakord, dakord. Por në timin se të thosh për një arritje, ideja ime tash edhe flas për ashtu. Nuk është arritje të prishësh një gradacil, e ndërtosh i kasollë. Se çka gradacil u prish? Po ti është bër një ndër ishte gojë për investim kolosal. Po në vetë e lutë rolin, vetë ka përgatitur. Absolutisht po. Ka nxjerrë një sër notarësh nga më mirë, mali ka dhënë ajo. Është vërtet, është vërtet. Më sa di un, unë nuk jam ti tifoz sport. Jo, dakord, dakord, po është vërtet, është vërtet. Përse bota i ka hiqë lloj pishinash me këtë lloj trampolinash si ishte ajo? Jan sot pishinat me trampolin në botë janë të veçanta. Jo, është bërë që veçanë, durrës një pishinga. Durrës i sot përshkët 250.000-300.000 banorë. Kemi edhe disiplinë olimpike, hedhe nga trampoline, mëna. Dakor, po këtu nuk pushtrojnë ato sporte. Pa do t'jim pak realisht. Nuk do shtrojnë nesëm, qësë po shtrojnë sot? Sporte përëndimori që nuk i njifshim. Përse sporte dhe nëte që ne kemi patur tradit shumë vjeqare? Edhe do të pasurojmë këtë tradit. Pse ti ishte atë po thoja? Që rikonstruksioni i pishinës së re, besoj se do ta çojë atje. Mase pak a shumë nuk e kisha pra. Jo, them, jo dakord me si fushës, por më nuk më duket shumë normale që në oborrin e pishinës sot të jetë parking. Që pishina dimërore të jetë parkeqë. Ai nuk është oborri i pishinës normalisht. Por ishte pishina të kush pishin, ai gjithë fusha ka qenë pishinë. Territori i pishinës është i rrethuar, siç ka qenë, nuk ka ndryshuar asgjë. Ka qenë i rrethuar, është i rrethuar. Mirë, aty ta shikosh pishina e dimrore që ishte. Çka ka tash? Çka ka? Ka asfalt? Po. Atëherë kush i rrethuar kjo asfalt? Po, ajo gërmall të që ndonë. Unë ta kur gërmall, unë them që janë 100 miliona lekë. Po miliona lekë duheshin të ringritur. Është ideja ime. Edhe unë ngrit pra. Duhesh bërë diçka. Çfarë është kjo pishinë? Nuk është pishinë dimrore që kur është mushur asfalt. Po projekti ishte për pishinën dimrore, Mark. Projekti nuk ishte për pishinën dimrore. Ai fond ishte planifikuar për rekonstruksionin e pishinës. Po mos prish pishinën dimrore, aty janë hequr me ton hekur janë dërguar për skaj. Edhe unë do ta dëshiroja. Po vetë infrastruktura sportive është dëmtuar rama. Jo, dakord. Unë edhe unë do ta dëshiroja një pishinë dimrore në Durrës. Durrësi ka patur 50.000 banor dhe kisha atë pishinë. Një qytet i varfër me atë probleme të ikë që ka. Ka patur shumë fusha futbolli. Sot që flasim për një qytet, mos dalim nga tema parametra europiane, jo. Kanë ndërtu pallat, jo, mos dalim nga tema. Nuk po vim vetë, po një qytet me parametra europiane, pse të mos i ketë ato parametra prap? Po ti eliminon ti kthejmë asfalt. Po ti ketë marr po ajo pishin kishte 20 vjet që nuk funksiononte. Le të mos funksiononte të ngjëra. Kalon 20 vjet tjera. Atëherë, Monat, ku pritet që ngjyrat blu të Teutës të dalin kampione në vitin 2017, në cilat disipline, në ping-pong, në mundje, në basketbol, ku janë pritshmërit? Atëherë, si çdo qytetar dursak, unë do të dëshiroja që emri dhe stema e Teutës të ishte gjithnjë në podium. Pra, po për të kësaj, do thoja që më afër këtij realiteti, pasi gjithmonë duhet jemi pak edhe realist në atë që themi, pavarësisht dëshirave që kemi. Më afër këtij realiteti, unë mendoj se është skuadra e basketbollit meshkujve. Dhe realisht nuk kam pse ta fshe, do ta dëshiroja një titull kampion me basketbollin e meshkujve këtë vit. Do të ishte një titull që Teutës i mungon për vite e vite, për dekada. Për gati gjysmë shekulli nëse nuk ka bërë. Po, kështu që besoj se nëse kjo realizohet, unë do ta konsideroja arritje për basketbollin dursak. Do të ishte një rikthim tek lavdia e dikurshme. Absolutisht po, absolutisht. Kështu që them që kjo skuadër është më afër sjelljes së një trofeu në Durrës. Mark, jo më kot teksa bëra prezantimin e emisionit, thash një gazetar që sinqerisht është i prirur të zbuloj interesanten, historiken, dosierin. Në vitin 2016, cili ishte materiali që
beson se ishte vërtet më i spikatur, më i bukur, më i mirë, më që pati feedback më të mirë. Për gazetarët gjithë dosjerët që kur ke hulumtuar e je lodhur duke i kërkuar, pak a shumë i ke vështirë të bësh diferencimin, diferencimin e bën tjetër kush. Por ndër më të mirët që mendoj unë sot tash që po gjikoj, ose kisha menduar para kësaj bisede të këtë. Po bukuria është bën në mënyrë devastishme spontane. Është sjellja për teleshikuesin dursak dhe më gjerë nëpërmjet televizionit të Adrianet, të disa pamjeve të vjetra të një gravure italiane që ishte në Muzeun Albert të Londrës. Dhe dukeshin konturet e të amfiteatrit të Dursit, jo shumë të qarta, por në distancë, dhe për herë parë atë e dhash me shumë kënaqësi sepse dukeshin shteto që është një ndërtesë në formë ovale dhe e kapur nga një piktori i njohur napolitan i cili kishte punuar në kisha në atë periudhë dhe një serë nga këto piktura ishin kishte punuar edhe në Londër dhe kishte një sasi të madhe Muzeu Albert i Londrës nga këto pikturat e tij dhe duke selektuar pikturat e Dursit e pash me kënaqësi këtë dhe atë ai është qujt me fjalë kam qenë tepër i kënaqur shpirtërisht që arrita këtë amfiteatër t'ia sjell qytetarëve të mi, ndoshta edhe e kanë harruar, ndoshta edhe mund t'ia japim në një rast të caktuar, por që nxjerrja e saj tabloje mua më ka e ndoqe me shumë pasion kur e kapa dhe kam qenë emocionuar disa ditë pas e dhash, thjesht se amfiteatri i Durrësit është më i madh në Ballkan dhe më bën të jesh atë për mirë që ky është qyteti i Durrësit. Vërtet një lajm në memorien tim i paharruar dhe vërtet për gëzime. Migena, Adrianet jo vetëm gjeografikisht është në mes të Puljas dhe pjesës ballkanike të territorit shqiptar. Jemi një ur lidhse. Folëm për Telebarin, problematikat e ngjashme, po për sa i përket networkut. Gjithashtu edhe kronikat nga rrethet e Doert kanë rëndësinë e tyre, sigurisht që bashkëpunimi është i përditshëm me redaksitë e televizioneve të ndryshme lokale në për të gjitha rrethet e Shqipërisë. Do të theksoja shumë të rëndësishëm kryesisht bashkëpunimin me disa televizione, të cilët shprehin gatishmërinë, vullnetin, po kështu edhe përkushtimin e tyre për të qenë gjithmonë prezent me kronikat e tyre, ku asnjëherë nuk na mungon Lezhë, Saranda apo edhe televizioni MAD dhe Bulçi i ZTV. Gjithashtu edhe Elbasanin, ndërkohë që rrethi bashkëpunimi sigurisht që është më i gjerë kur ka diçka për transmetuar. Më lejo të rikthehem pak tek tematika që po diskutoje me Markun, do thënë në fakt që gjithçka që Marku sjell në hapësirën dosje është shumë interesante dhe gati ndonjëherë nga që jemi edhe të panjohur në shumë aspekte me informacionet këtyre tematikave dhe llojeve, ndjehemi shumë të befasuar dhe këtu zjerohet pak sa rreth i diskutimit ndërmjet kolegësh, duke drejtuar sigurisht pyetje, duke marrë përgjigje, duke na lindur një ide tjetër për të sjell diçka ndryshe dhe ajo çfarë un kam vërejtur nga kronikat që Marku sjell për aspektin historik, arkeologjik dhe shumë interesant të një bote të panjohur ndoshta nga shumë kush, është që edhe në rrjetet sociale ku ne jemi prezant me faqen tonë, si në Facebook apo edhe në faqen online, marim komplimente pa fund, marim edhe shumë reagime, pasi aty normalisht lind nevoja edhe e komentuesve të komunikojnë me njëri tjetrin dhe të diskutojnë në gjithçka që ne mund të sjellim në një material të tillë. Dhe ka patur një shumë fishim shpërndarjesh, një informacion që Marku në fakt e ka sjell dhe që i ka bërë shumë përshtypje thuajse të gjithëve, saqë edhe portalet e tjera më pas e kanë bërë lajm. Pra dua të them që edhe në Adrianet lind lajmi, shumë i bukur, kompozohet në një mënyrë shumë speciale dhe të veçantë, të një kalibri ndoshta që dhe të tjerë do ta kishin zili dhe që mua më vjen mirë që e përcjellim nëpërmjet informacioneve që Marku i përditëson me mënyrën e tij sa herë që frymëzohet vrrushëm në kronikat tona. E vlerësoj shumë. Cili do të jetë dosieri i parë në vitin 2017 apo t'ia lëm sekret publikut? Është një dosier nga Durrësi për kontrabandën e zhvilluar në port në vitet e komunizmit. Vërtet si shumë interesante, vërtet shumë interesante. Tema e dosierit janë gjithmonë të prekshme dhe zgjidhin interes veçantë. Patjetër, patjetër. Jemi në minutat e fundit të emisionit ton. Do doja bashkë me urimin për vitin e ri edhe diçka për të shtuar. Ta nisim me ty Mark. Do të uroj kolegët të mi sa më shumë lajme suksesshme dhe sa më shumë lumturi në jetën personale. Por diçka për të shtuar. Po, bashkëqytetarëve të mi, ju uroj festat e vitit. Qofshin të lumtur edhe ju realizoshin synimet që kanë në jetë. Po, Monat? Do të uroja gjithë komunitetin sportiv
por jo vetëm Durrës, kuptohet, por edhe më gjerë, gëzuar 2017-ën dhe arritje dhe suksese edhe më të mëdha në vitin që presim. Gjena, diçka për të shtuar bashkë me urimin final të kryeredaktores së Radio Televizionit Adrianet. Dëshira dhe urime, dedikimet patjetër që janë të shumta, por duke marrë sigurisht shtytje edhe nga vetë profesionin që kemi, do uroja sa më pak lajme të këqija. Do uroja sa më shumë lajme pozitive, më shumë reflektim nga ana institucionale për të zgjidhur shumë probleme, më shumë vesh për të na dëgjuar, sepse realisht ne jemi zëri atyre që njerëzit në pushtet qeverisin. Jemi zëri popullit dhe nuk jemi kritizer, nuk jemi opozitar, nuk jemi absolutisht ndaj skeqes, por jemi misionar për të bërë gjëra të mira. Këtë kam një thirrje publike për institucionet, jemi më bashkëpunuese me median, pasi vetëm duke bashkëpunuar, duke marrë informacion, sigurisht përmirësojmë shumë gjëra. Një urim tjetër e kam për të gjithë dashamirësit dhe ndjekësit e televizionit tonë, të cilët i kemi në të gjithë Shqipërinë edhe jashtë kufimve tanë, pasi kam parasysh që ndiqemi edhe në Kosovë dhe në disa rajone të tjera jashtë Shqipërisë, që të kenë një vit të mbushur me gjëra pozitive dhe e keqja të jetë sa më larg këtyre normalisht. Dhe që të ndjen gjithmonë atë pozitivitetin dhe optimizmin që gjërat do të bëhen më mirë një ditë, sigurisht duke bashkëpunuar dhe duke qenë ata të parët frytëdhënës në drejtim të kërkesave që duhet kenë për shërbimet që meritojnë. Ndërsa për vetë stafin e Radio Televizionit Adrianet, do të uroja fatmbarësi, nuk mund të them do të sa më pak lodhje, sepse është gjë që do të gënjeja në fakt, sepse përkushtimi është i përditshëm dhe duke qenë i tillë lodhja është e pashmangshme, por që të kenë gëzime dhe lumturinë familjet e tyre. O Ert, ne jemi vetëm, paneli që ndodhe tu jemi vetëm një pjesë e televizionit, dhe që janë shumë e më shumë mbrapa kuintave, dhe do doja të falenderoja shumë nga zemra të gjithë redaksin tonë të lajmeve, pa përmendur me emra, sigurisht edhe gazetarë dhe operatorë që nuk ndodhen këtu, mjeshtrit e teknikës dhe të montazhit, që janë bashkëpunëtorët tanë më të mirë, pa cilët ne nuk do të realizonim edicionin informative jo pa asgjë tjetër që mund të shikoj dhe prodhoj në Radio Televizionin Adrianet. Administratorëve sigurisht duke i falendëruar për besimin që na kanë kushtuar në kryerjen e këtij misioni, një vit sa më të suksesshëm dhe të mbar, dhe ne do të jemi gjithmonë këtu për t'i çuar zërin qytetar, çdo familje shqiptare dhe normalisht për të bërë më mirë punën tonë. Duke shpresuar, duke uruar, sigurisht dhe duke premtuar gjithmonë. Të nderuar televizikues, emisioni Meridian 19 ka një minutazh fare të kufizuar, i cili nuk mund të pretendoj të analizoj 365 ditë të vitit 2016 që po le pas. Gjithsesi, mendoj që kanë qenë një tryezë mendimesh shumë të vëra të kolegëve të mi të respektuar, Migena Sotiri, Mark Brunga dhe Monat Fama. Juroj gëzuar dhe fitim marë.